Përshëndetje Mirela. Të falenderoj për urimin që më ke bërë. Ju uroj ty, familjen tënde, gjithë të mirat e kësaj bote. Uroj gjithë njerëzit, kudo që janë nëpër botë, në Shqipëri, në Europë. Gëzuar Sultan Nevruzin. Uroj më të mirën për të gjithë. Uh, u dhëntë Zoti paqen, u dhëntë Zoti atë që ju dëshironi tani e tutje. Kurse për ty Mirela do ndjek diçka uh, që të t'jap një lulëzim dhe një qetësi shpirtërore këtë kohë. Pavarësisht se të ndjej pak të ngarkuar uh, psikologjikisht, uroj që kjo të të qetësojë sado pak. Uh, është për ty Mirela. Okay. Të uroj më të mirën të gjithëve kudo që të jeni. Paqja, dashuria, lumturia mbi mbizotëroftë në të gjitha dhe në të gjithë, si të mirët dhe të këqinjtë, në të gjitha aspektet e jetës, për të gjithë njerëzit. Gëzuar sultanin.